Pistorius ka bërë një vizitë të papritur në Kiev, ku ka njoftuar se Ukraina do të marrë më shumë se 100 tanke luftarake të tipit më të vjetër Leopard 1, nga vendi i tij dhe disa vende evropiane. Numri i tankeve është i pamjaftueshëm për t'i pajisur të paktën 3 batalion, tha ministri, pa përmendur se cilat vende përveç Gjermanisë do të dërgojnë tanke Leopard 1, që pritet të arrijnë në Ukrainë në 3 mujorin e parë të 2024-s. Tanket Leopard 1 nuk janë aq të avancuar sa tanket Leopard 2, që Gjermania dhe vendet e tjera u zotuan t'i dërgojnë Ukrainës muajin e kaluar, pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës ran dakord të dërgonin në Kiev tanket e tyre M1 Abrams. Tanku Leopard 2 konsiderohet si një nga më të mirët në vendet perëndimore, dhe rreth 20 vende aktualisht përdorin këtë tank. Rusia, që ka nisur pushtimin e Ukrainës më 24 shkurt 2022, ka më shumë tanke se sa Ukraina, por modele që Moska ka janë shumë inferiore krahasuar me tanket perëndimore.